Ndonë se tani për tani nuk kemi paralajmërime se kur do të mbahet mbledhja e kryetareve të partive për zyrtarizimin e datës së zgjedhjeve, por me siguri do të ndodhë javën e ardhshme. Tashmë është e ditur cilat dhe çfarë kërkesash do të ketë në atë takim. VMRO-DPMNE do të vendosë në tryezë propozimin për shfuqizimin e qeverisë teknike, siç arsyetuan deri më tani, të mos ketë kryeministër nga radhët e BDI-së. Por pasi që paralajmëruan mundësinë për koalicion me të majtën, integristëve ja kanë lënë derën gjysmë të hapur. Sledeki si shto se slučuo vo poslednite godini vo našata država. Apsolutno sme protiv i sakame da napravime se što je vozmožno, duj da nema predsjedatel na vladata. Nijedna vrata nikogaš ne treba da se zatvara za političkite subjekti, no toa ne znači deka vratite ne treba da se zatvarat za odredeni pojedinci vo site tije subjekti, koje što za nas verojatno ne bi bile prifatljivi da bidat od, na bilo kakav način del od nekoja idna vlada. LSDM përveç që refuzoje që të shfuqizoje qeveria teknike, duhet që të harmonizoje dhe qëndrimin për atë se kush do tjetë kryeministër teknike nga radhët e BDI-së 100 ditë para zgjedhjeve. Vazhdimisht e më të zëshme janë paralajmërimet se mund të jetë kryetari i parlamentit Tala Xhaferi, i cili në briefing me gazetarët para dy ditëve nuk mohoi se dëshirën këtë koltuk, por tha se askush nuk ja ka ofruar. Megjithatë, siç duket në takimin e liderëve, do të flitet më pak për atë se në cilën datë do të mbahen zgjedhjet, për shkak se disi paraprakisht të gjithë partitë politike u dakorduan që zgjedhjet të mbahen më 8 maj. Do pred mesec, dva, bara vanredni izbori. Na krajot, znači, koga vidoa deka veke nema šansa da ima vanredni izbori, togaš rekoa, e pa togaš neka bidat spojeni izborite со вториот председателски круг. 8 мај, како ден кој што се нели профилира, соглед нели на терминот до која треба да завршат председателските избори, e vo ramkite na redovnjo termin za parlamentarni zbor. Da. Përgaditje për mbajtjen e zgjedhjeve tregoja dhe Alianca për Shqiptarët, të cilet si zduke gjithashtu do të shkojnë në takim me qëndrim, se do të pranojnë fillimin e muajt maj si datë të mundshme. Alianca për Shqiptarët është e pregaditur çdo moment, po si pas gjitha gjasave, si pas liferimeve, dhe më thënë maji, fillimi i maji do tjetë koha e mbajtjes e zgjedhjeve, kryeministri vendit ka paralajmëru këtë muaj takim të liderve, është zakon vite e vite, dhe më thënë që kur të afrohet koha e zgjedhjeve, liderët politik të ulin dhe pak a shumë të vendosin së bashku për teknikalitetet që për mendimin tim nuk është edhe keq. Nga BDI këto ditu prononcuan se ata janë kundër shfuqizimit të qeverisë teknike, nën kryetari i partisë Bujar Osmani, doli me qëndrim se tashmë është vonë për diçka të tillë, ndërsa për këtë mund të mendohet për zgjedhjet e tjera.